dy fëmijë të moshës 12 vjeç kanë rënë nga ura e vjetër e uzinës në Kukës. Ata ishin nisur me biçikletë për t'u larë në lumë, kur nga pakujdesia kanë rrëshqitur duke rënë nga një lartësie e madhe. Menjëherë fëmijët janë transportuar në urgjencën e spitalit Kukësit në gjendje të rëndë. Ata kanë marrë ndihmën e parë, më pas për një mjekim të specializuar janë nisur me helikopter drejt spitalit të traumës në Tiranë. Aktualisht fëmijët janë jashtë rrezikut për jetën.